Radio 7 jufton të ndiqni programin Mesazhe Shpresë. Çdo të shtunë dhe të diel, ora 19:30. Dëgjues të dashur, mirë se erdhët në programin Mesazhe Shpresë. Për ata që nuk patën mundësi të na ndiqnin herën e kaluar, ne filluam të flisnim për hapjen e vulave, kryesisht të katër vulave të para. Ndërsa sot do të flasim për vulën e 5 dhe të 6, që lidhen fort me ligësinë që mbizotëron sot. Me shtimin e ligësisë, me anë të rritjes së popullsisë, mund të duket sikur Perëndia ka hequr dorë nga froni i tij sovran. Mos lejoni asnjëherë që kjo të zërrojë në mendjen tuaj. Perëndia nuk ka hequr dorë nga froni i tij, po afron koha kur ai do t'ju japë të gjithëve dënimin që meritojnë. Mbajeni shënim këtë dhe mos e harroni. Disa e kanë theksuar dëshurinë e Perëndisë. Disa kohë më parë, slogani shumë i njohur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ishte ky: Buzëqesh, Perëndia të do. Kjo është e vërtetë. Ai të do. Por mos e harro as këtë. Perëndia është i drejtë, ai është i shenjtë. Nëse njerëzit nuk kthehen te Zoti si përgjigje e dashurisë së tij, ai do të ushtrojë gjykimin mbi ta. Ndaj kur thoni, buzëqesh, Perëndia të do, nuk e thoni të gjithë të vërtetën. Keni thënë një të vërtetë të thellë, por nuk e keni thënë të plot atë. Zbulesa kapitulli 6, vargjet 9 deri në 17, na shpjegon të vërtetën e gjykimit hyjnor në hapin e vullës së 56. Dhe ja çfarë thot Gjoni në këtë vargje. Dhe kur hapi vullën e 5, pash në altar shpirtrat e atyre që ishin therur për shkak të fjalës së Perëndis dhe për shkak të dëshmisë që kishin. Dhe ata bërtiten me zë të madh duke thënë, deri kur o Zotëri, o i shenjti dhe i vërtet, nuk gjykon dhe nuk merr hak për gjakun ton nga ata që banojnë mbi dhe? Dhe se cilit ju dhanë petka të bardha, dhe ju thanë që të preshin ende për pa ko, derisa të plotësoj numri i bashkë shërbëtorve të tyre dhe i vëlezërve të tyre që duhet të vriteshin por si ata. Dhe pash kur hapi vullën e 6 dhe ja, u bë një tërmet i madh, dhe djeli u bë i zi si një thes prej leshi, dhe hëna u bë si gjak, dhe yjet e qellit ranë në dhe, ashtu si fiku hedh fisht e pa arirë, kur e tund një erë madhe. Dhe qelli u tërhoj si një libër që mbështillet, dhe çdo mal dhe ishull u luajtën nga vendi i tyre. Dhe mbretrit e dheut, dhe të mëdhenjt, dhe të pasurit dhe komandantët, dhe të fuqishmit, dhe çdo sklave, çdo i lirë, u fshehen në për shpela e në për krepat e maleve. Dhe u thoshin maleve dhe shkëmbive, bini mbi ne, dhe na fshihni nga fytyra e ati, që rrim mbi fron dhe nga zemërimi i qengjit. Sepse erdhi dita e madhe e zemërimit të ti. Dhe kush mund t'i qëndroj? Me hapjen e këtyre vulave, ne gjejmë prova të pagabueshme të drejtësisë hyjnore. Prova e parë është kjo, vula e martirëve. Vini re se ku janë këta martirë. Ne na thuhet se Gjoni i pa shpirtrat e tyre nën altar. Altari është simbolik e martirizimit të tyre. Ata martirë ishin flijuar për Perëndin ose te Perëndia. Arsyeja për martirizimin e tyre është i qartë në kontekstin ton. Ata janë martirizuar për fjalën e Perëndis dhe për shkak të dëshmisë që kishin. Me fjalë të tjera, ata i dhanë jetën e tyre sepse besuan te Perëndia. Ata e pranuan fjalën e Perëndis dhe dhanë dëshmi në harmoni me fjalën, ndaj dhe u martirizuan. Atje në altar, apostulli Gjoni i dëgjoi ata të thonin se donin që Perëndia të ushtronte drejtsinë hyjnore dhe të merrte hak për gjakun e tyre, sepse ata ishin martirizuar nga ata që banojnë në tokë. Ata i kërkuan Perëndisë që të ushtronte gjykimin e tij. Ne mund të pyesim se si është e mundur që ata që kanë vuajtur i thërrasin Perëndisë në atë mënyrë. Mbani në mendje këtë: Perëndia është i drejtë. Perëndia është i shenjtë.
Duke qenë se ai është i drejtë dhe duke qenë se ai është i shenjtë, ai duhet të ushtrojë drejtësinë që i takon. Ai duhet të ushtrojë gjykimin mbi ata që kanë Ai duhet të ushtrojë gjykimin mbi ata që kanë shkelur ligjin hyjnor. Ata që janë në altar marrin ngushëllim. Atyre u jepen rroba të bardha dhe më pas u thuhet që të presin. Perëndia nuk thot, nuk do ta ushtroj kur gjykimin. Ai ka premtuar se do të vi koha e gjykimit hyjnor. Ky fakt është absolutisht i sigurt në Bibël. Prova e dytë është kjo, vula e tërmetit. Shihni se sa i gjerë është ndikimi i kësaj vule. Kur Jezusi hap vulën e gjashtë, ai që preket është qielli. Dielli bëhet i zi si një thes prej leshi. Hëna bëhet si gjak dhe yjet e qiellit bien ashtu si fiku hedh fishte e papjekur kur fry një erë e madhe. Qielli preket rënd. Kolosianëve kapitulli 1 vargu 17 na tregon se Perëndia mban çdo gjë nëpërmjet tij, duke ju referuar drejt për drejt Jezu Krishtit. Kur Jezusi hapi vulën e gjashtë, ai e la diellin, hënën dhe yjet dhe gjithçka fillon të shkatërohet. Dhe toka preket. Ne lexojmë që malet dhe ishujt lëvizin nga vendi i tyre. Qielli tërhiqet si një libër që mbështillet. Asgjë nuk duket e qëndrueshme. Gjithçka rrëshqet. I gjithë universi shkatërohet. I gjithë krijimi lëkundet rënd. Le t'i shohim edhe një herë. Dielli, hëna, yjet, qejt, malet, ishujt, gjithçka shkatërohet me hapjen e vulës së gjashtë. Ne kemi dy prova të drejtimit hyjnor, vula e martirëve dhe vula e tërmetit. Prova e tretë është kjo, thirrja e njerëzve. Vini re me kujdes pasazhin në shkrimin ton, vargjet 15 deri në 17. E gjithë raca njerëzore përfshihet, mbretrit e dheut, edhe të mëdhenjt, edhe të pasurit, edhe komandantët edhe të fuqishmit, edhe çdo skllav edhe çdo i lirë. Te njerëzit e pasur kemi industrialistët, te komandantët dhe të fuqishmit kemi drejtorët ekzekutiv dhe punëtorët. Te njerëzit e lirë kemi të gjithë pjesën tjetër. Të gjithë janë të përfshirë, ata janë të tmerruar nga frika për shkak të tërmetit. Shihni se çfarë bëjnë dhe çfarë thonë ata. U fshehën në përshpela dhe në përkrepat e maleve, dhe u thoshin maleve dhe shkëmbinjve. Bini mbi ne, dhe na fshihni nga fytyra e ati që rrim mbi fron, dhe nga zemërimi i qengjit. Sepse erdhi dita e madhe e zemërimit të ti, dhe kush mund të qëndroj? Të gjithë këta njerëz kërkojnë vdekjen, mjaft që të mos shohin fytyrën e Perëndisë sovran dhe fytyrën e qengjit. Ata e dinë që ka shkelur standardet e Perëndisë së shenjtë dhe që meritojnë drejtësinë hyjnore. Drejtësia e Perëndisë do të vijë. Shumë nga ne kanë përpara syve tablon e Jezusit që na jepet vetëm te ungjit. Është një tablo e bukur e Jezusit të përulur dhe të dhemshur i cili erdhi dhe mori vendin e tij midis njerëzve. Ato e kishtrajtuan, e fyen, e kryqëzuan dhe ai nuk e hapi gojën. Por do të vijë koha kur i njëjti qengj i Perëndisë që shkoi në kryq pa bërë zë, do të ushtrojë të drejtën e tij për drejtësi. Padyshim që këta njerëz, të gjithë thonë, erdhi dita e madhe e zemërimit të ti. Këto prova të drejtësisë hyjnore na nxisin që t'i kushtojmë rëndësi marrëdhënies tonë me Krijuesin dhe qengjin. Drejtësia do të manifestohet me anë të ndërhyrjes hyjnore të Perëndisë. Është më mirë ta therrasim qengjin tani se sa të fshihemi në shkëmbit një ditë. Po marrëdhënia juaj me Perëndinë si është, nëse ai do të kthehet sot, a do të kishim dyshime për shpëtimin ton? Merr një kohë që t'i analizoni këto pyetje, duke i aplikuar te vetja juaj dhe në dritën e fjalës së tij, me ato që mësuam sot. Bashk do të dëgjohemi sërish herën tjetër, duke vazhduar të flasim për vulosjen. Mos harroni të na ndiqni. Zoti qoftë me ju. Ndoqët programin Mesazhe Shpresë.
çdo të shtunë dhe të diel, ora 19:30.